të NATO-s, i cili po i vinte tek dera e shtëpisë, dhe se Vladimir Putini nuk ja ka puth buzën përveç se mami vet, dhe është një njeri paqësor që nuk do asë gjë tjetër, është një njeri i cili po i bini në qaf atje, po i qonë NATO ushtrin, dhe ky është ai viktima kundër NATO-s. Gabimi i Rusis tani është se ai po zbulon fytyrën e vërtet të Rusis dhe fytyrën e vërtet të Vučićit, dhe të dy bashkë po zbulojnë fytyrën e aksit Moskë-Beograd. Pse? Në qoftë se ne kemi një përplasje botërore që u nisi me thyrjen e rendit botëror nga Vladimir Putini 24 shkurtin e 2022-shit, sot jemi edhe përballë një dinamike që ka ardhur si rezultat e kësaj lëvizje apo e këtij tërmeti të madh gjeopolitik që nisi me luftën në Ukrainë. Sot Vladimir Putini po bëhet lojtari i cili kujdeset për të impostuar Serbin si lojtar rajonal, duke mbuluar edhe krimet e Serbis, një akt i po falje, zoti Osmani.